Vienna e Frankfurt. Frankfurt está para o lado posto, não? Frankfurt também. Aqui, em Kosovo, o que é? Em Kosovo, eu não sei. O ministro mundo vê tá vegeta, a né? Vegeta para todo. Pô, não. Show me mal, acho. Visa do te que em veras mais dita, besan. Ona besoi se po. É kan mene se me hek, po na do të pak sobra me pas. Pas sobra, pas selamet, nuk bon sen. A një selamet? Unë një selamet. Kush po përkujdeset zakonisht se prej krejt vend Kosovë na jena mësu me po një garnitur të njerëzve. Sope ki qëtirë mu përkujdeset për këtë duvje që po të shonë? Do më fulë bëgjetin e teme. Bëgjetin jeme është i shtrejt. Unë është dhe dhe kom bëgjetin ka 100-200 euro është do dhëtë. Edhe për bëjë selom Ramush Haradine. Për frizurën? Për frizurën unë ekstra cara e kom gjithdo dit ka 20 euro me fem, me kejt. A pat ka la blakur indrejshe? Vadoj unë se kom, unë jam VIP. Unë kur ti mrena, vini her bohet. Me shka bohështi? Me gëll, me matëshime, me sene. Me shka mirë? Unë ma shumë ti qyshe rruj unë kryt me gjelet bitës. A për rrumë vesh kryta edhe kryt? Edhe kryt, edhe krejt, qatë dush? Ndërum, veç edhe dishkat, ndërum, me shka mirë është më përgjithësi? Unë e marë, unë e me, azo, më marë, kështot me punësim call centa, zdo mujnë e kom 1500 euro, edhe jo me i këzu shumë. A jetë në Kosovë, ku me në i kështot? Unë jetoj e në Gjermani. Gjermani. Unë me vi shpesh krejnë, bëjt pare në për call centa. I ka i tje kështot? Unë jam i Prishtines, po. Prishtinali, ja. Unë jam Prishtinali. Qëma më jamre? Berisha. Ja, Berish, ku ke i... Berisha, Berisha. I Polishkes, i Polishkes... Kamenicis, Prishtinali, Beresh, nuk ko. Ko? Kush po sot se jo? Kush po qkrun? Mu po më shkun ka një herë gruja, se ka shë kom një takim, e kena do më kafe më shku, me pini makjotët. Got! A, kamira po më shkun. Një herë, u regullu. Një herë me për e këflok 500 euro. Që po da emrin dhe? Unë kom emrin Sebastian. Sebastian Pushe. Sebastian Berisha. In der Ruhm. Also nochmal ganz kurz und klar, ich arbeite im Callcenter, ich komme aus Deutschland. Nein, bitte, aber schluss, Bruder, Bruder.